Deklarata ambasadorit amerikan në Serbi Christopher Hill për sulmet e NATO-s ndaj Serbisë dhe se serbët nuk do të harrojnë kurrë atë periudhë kanë gjallur reagimin e zyrtarëve të shtetit të Kosovës. Donjeta Miftari, këshilltare e presidentes Vjosa Osmani, në një postim në Twitter ka shkruar se duket që ambasadori Hill ka vendosur të rishkruaj historinë në përpjekjet e tij për ta sjellë Serbinë në binar. Ajo më tej thekson se në fakt Serbia nuk duhet të harrojë atë periudhë pasi sulmet ndodhon si përgjigje ndaj veprimeve të një regjimi brutal dhe gjenocidal. Ndërhyrja nuk ishte rezultati dështimit të diplomacisë. Serbia me të vërtet nuk duhet të harrojë atë pikërisht sepse ndodhi si përgjigje ndaj veprimeve të një regjimi brutal dhe gjenocidal, tha ajo. Di ambasadori amerikan në Serbi Christopher Hill ka shprehur ngushëllime për të gjitha familjet që kanë humbur të afërmit e tyre gjatë luftrave të viteve 90, duke i përfshirë si shta i edhe ata që kanë humbur të afërmit e tyre si rrjedhoje fushatës ajrore të NATO-s. Ai në një postim në Twitter duke kujtuar atë periudhë thekson se kur diplomacia dështon, rezultatet mund të jenë tragjike dhe duke përmendur fushatën ajrore të NATO-s, u shpreh se populli serb nuk do të harrojë kurrë atë kohë të tmerrshme. Koordinatori konvertës kombëtare të PS për kapitullin 35 në Serbi, Dragiša Mijatić, ka shpjeguar se realiteti është se 5 vendet anëtare të PS që nuk e njohin Kosovën, do të marrin vendim në përputhje me interesat e tyre dhe në përputhje me politikën e tyre shtetërore. Dhe shtoi se është e mundur që së shpejti të arrihet një, ndoshta dy njohje. Ai shtoi se nuk do të ishte çudi nëse Greqia njeh Kosovën në një të ardhmë të afër, duke pasur parasysh marrëdhëniet e mira diplomatike me palën kosovare. Dhe shtoi se Slovakia dhe Rumania janë ende në pritje balancash. Ai deklaroi gjithashtu se beson që Spanja dhe Kipri nuk do ta njohin Kosovën së shpejti, por nuk do të pengojnë antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare. Ambasadat e Francës, Gjermanisë, Italisë, Mbretërisë së Bashkuar dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë shprehur keqardhje për vendimin e listës serbe në Kosovë që të mos marrë pjesë në zgjedhjet e 23 prillit, të cilat do të mbahen në 4 komunat në veri. Quint kërkon që zgjedhjet në veri të mbahen në mënyrë paqësore dhe të rregullt. Përmes një deklarate publike ata u shprehën se zgjedhjet janë themeli i demokracisë dhe se është thelbësore që të sigurohen ato të zhvillohen. Lista serbe ka njoftuar se nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet e ardhshme të jashtëzakonshme lokale në komunat e veriut Kosovës, sipas tyre për shkak të pasojave të dhunës së vazhdueshme institucionale të cilat i zbaton regjimi Albin Kurtit. Shefja e diplomacisë kosovare Donika Gërvalla Shvars ka qëndruar për një vizitë zyrtare në Portugali, ku edhe ka dhënë një intervistë për gazetën Diario de Noticias. Ministra kosovare ka folur edhe për marrëveshjen arritur në orën mes Kosovës dhe Serbisë. Kur është pyetur se a sjell ndryshime të ndjeshme për paqen në Kosovë marrëveshja arritur, Gërvalla ka thënë se e vërteta është që s'ka ende marrëveshje me Serbinë dhe ka përmendur insistimin e kryeministrit Kurti për ta nënshkruar marrëveshjen. Fillimisht më 27 shkurt në Bruxell dhe pastaj më 18 mars në orë. E vërteta është se ne ende nuk kemi marrëveshje me Serbinë. Nga ana jonë ne ishim dyer gati, një herë në 27 shkurt dhe më pas fundjavën e kaluar me garancitë që partnerët dhe aleatët tan Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara na dhanë për zbatimin e asaj marrëveshje, por çuditërisht Serbia nuk ishte gati për këtë, ka thënë Gërvalla. Sipas saj Serbia po vazhdon lojën e vjetër që në momentin kur afrohet në shkrimi refuzon ta bëjë. Si pas krye diplomatës kosovare është për të ardhur keq që BE-ja po e mundëson një situatë të tillë dhe që s'po i zgjidh sfidat e dialogut që ndërmjetëson.